Përshëndetje, shqipet e mia, mirë se vini me një video të re që moti ko nuk e kom bo një kësi video me Counter me Special Forces Group 2. Herën e fundit kur e kom luajt këtë lojë nuk kanë, më duket, vitin e kalu, mos gabofsha, po, kanë dimër, po, pa të më lujt. Edhe, shqipet e mia, ka ardhë koha apet me lujt që doni bëj ma shumë pjesë se që kjo video, ka mu konë shumë një video, let's go, po vazhdojmë pa humbër kohë. Okej, shqipet e mia, nuk pe di cilën map me zgjedh, po për zgjedh me mas pari Big Desert, ku jena mësu gjithë, ku kena luj gjithë dhe pa mbër kohë, po shkojmë me start. Okej, shqipet e mia, nuk e di a me marr terroristat a kontra policina hojna, s'di, qëto ma mirë se terroristët pa mi thonë në YouTube. Okej. Na po du me zgjedh mas pari këta të hojnat, me shku te këta. Okej, do me thonë, shqipet e mia, pak a shumë e dini lojën. Na e marrë qëtë. Okej, vazhdojmë, shqipet e mia. Do me thonë që kjo loja. Okej, a, i kom gabu diçka, shqipet e mia. Oh, qa bo? Bro, as nuk e po e mi ty kjo vajza. Okej. Vazhdojmë. Okej, metëm për pak se së mi ty, u, 25, me pas e lënë gjoki. Për në pak slow motion. Oh, që ku ka kë? E mita. Okej. Okej, heqë edhe kë. Oh, e poshtë njonin. Okej, ta provojnë me slow motion. Metëm, shqipet e mia, e metëm. Shumë një loje e mirë, vallahi. Okej, shqipe, kena ba me ma shumë vejta, për shembull 12, 12 kontra 13, 13. Okej. Tash po pe marr me armën, ose që të, apet që ta këm, që me thonë si AK 47 të maj mirë kë, ndogo që është ashtu diçka, po s'pe di. Dhe mujna me myt ma shumë njerëz, shqipet e mia, ma shumë, okej. Me thonë veç sa nisi lufta. Okej. Okej. O, mi ti gati, bro, po pse? Okej, hej, o, bro, 4% gjak i kam mujnë më myt. Veç pak. Okej, tash i dën me slow motion. Okej, kena dën me slow motion. Okej, e hecëm këtë kudrën. Bro, what? Oh, ma shpejt! Bro. Yo, what? Po, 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 do të me pas kujdes shumë, shqipe. Really has landed several of those inside low kicks. Oh, mi me një plë me hejka qafe. Provina pak me alti me lujt. Oh, myti! Yo, what? Me shotgun, aha. Aha, me shotgun. Me shotgun unë pas kam mytë, shqipet e mia. Okej, marrim edhe në qëtë shotguni që na myti ky bossi. Vazhdoj me punën e tjetër. Është. O, të më knu një muzikë, shqipe. Veç pak, veç pak, veç pak, veç pak. Po, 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 po. T'ju dalën e si ma msheft, si ma msheft, shqipet e mia, t'ju dalën e pak ma msheft. Okej. Po vazhdojmë, shqipet e mia. T'ju dalën e qëtu. U, sa njeri po s'ka dek. Oh, fuck. Bro, se kom po vëlle, thot mi ka shti. Jo, bro, se po shpasha Zotin. O, qërë me këta të në rinet ka kanë? A ja, kum kajt në unën kejt. Pak si me ta ngull thikë mas shpini pi bje, qke, po. Pe lynë edhe që të rënë qëto dhe pe ndrojnë mapin. Okej, do me thonë që kjo armë ke perfekt për mu për me lujt. Okej. Qesmi shotgunin. Det. Sa njeri ka kone të luftu, veç vet. Është në marrë një mam? Okej. Nejse, kit pi me sëne vëllai, tas. Oh! Jo, po qysh? Që se i radhe jena bo me specialsat shqipe, me polic, tash ta marrë me një kallash, që ta pe marrë, me jena me specialsat, dhe së është qa që i mirë kjo, po pe marrë. O, këshërja ka orë më në këtit në që rast majmunit. Oke, na i presëm që të shqipe, o, sa njeri të dek. Oke, do me thonë poshtë janë të luftu ata, oke, që. O, veç, se shumë i keq që i kallash, pasha Zotin s'kam qare pendru, qëri ata tjertë, jo më ata tonë të këkan. O bro, shumë i keq që i kallash, veç ta lënë slow motion. A, të pshusha kallashin. A janë edhe më duket të nalt janë të gjujt. Okej. O, bro, shumë kjo punë. Po, do na mi donë me alti. Ma e mirë alti ose që kjo orë. Oh, që ma i tjetri? Heci, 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 heci. Tja ma një orë këtëve. Okej, që ky shotguni ke perfekt ma herët. Ah, okej, heci. Heci, shqipet e mija. What? Pasha Zotin shqipe ke shumë një. Kishte e bo mot pasha rapt. Okej, që i majmuni, e hekëm qatë majmunin, okej, u bro, sa njeri të dek qëto. Okej, e lyna një rënd të fundit shqipe, mas që sa e lyna rundin e fundit, edhe që doni e vazhdojmë pjesën tjetër, videon e re që doni, që me shumë views, për shembull, kjo më vorë, vorë. Qërë më reke që i komi në shpetuj, dhe me thënë konak, pi thëshin këta në popullore. Dal që të, o, po, o, ra, për pak. A, be, bro, që kush e rosi altise? A, që, ku ko... Okej, hej, ka qafe. Bro, ka herë kjo leja bot glitch. Unë është me rrok personin, për shembull, qështo, në për muri. Ka herë bot glitch, kjo rundi fundi që doni. Që doni e vazhdoj që në 10 killa këti pasta. Tani është kjo opsioni që mund me bo dhe me zombi shqipet e mia, po herën tjetër e bojna me zombi. Okej, ne po i presëm qëto se po dolmi poshtë ma mirë. Që. O, no, no. O, ik, pi qëtujt, bro, se shumë low më kanë gjaun. A, bro, kur s'po lufton, se ku më përzi goja. Lufton, thash, kaja në unën, si mos me ditë shqip. Bro. Okej, shqipet e mia. Shqipet e mia, po du me përfundu me qëtë video që kaq. Nuk jam tipo kohëve të fundet edhe video të gata, po që kaq, se me thonë, mas shumë 10 minutë, 30, 20. Po shqipet e mia, shpresoj kam një video speciale, mas do ditë, një var video speciale. Nuk kam ju dëshpoj, inshallah, inshallah vje veç koha. Inshallah veç koha e mirë, kam e bo pak a shumë si vlog, amo e këshimi dhe në fund. Dhe besoj shihemi video tjera, ju dua dhe bye bye.